Koha e pushimeve ka ardhur. Brezovica po thret. E këtu, ne tash do ju prezantojmë edhe villën ku pushimet e juja marrin kuptim. Mirë se vini në villën tuaj të re. Kjo villë e bukur i posedon 250 metra katror hapësirë të brendshme, e ndërtuar në parcelë prej 3.5 ari. E veçantë e kësaj ville është hapësira e qëndrimit ditor ku tani ndodhemi. Është e hapun dhe me galeri. Është në fazën përfundimtare të finalizimit dhe të mobilimit. Villa karakterizohet me një hapësirë të mirë rregulluar. Planimetrinë e ka fantastike dhe çdo qosh i kësaj ville është më i mirë se tjetri. Kati i sipërm i ka tri dhoma gjumit të mëdhaja dhe një banjo me tush. Këtu je në kuadër të një mini resorti, janë kryesisht villa të ndërtuara prej një pronari. Këtu janë 6 të tilla dhe 3 janë pjesën e mbrapa. Kjo villë e ka edhe një të veçantë fantastike. Podrumi është i shfrytëzueshëm për një kinema dhe saunë. Përveç kësajna, këtu kalon edhe një pjesë e lumit. E një verandë e bukur këtu e ka vendin. Villa e ka edhe nxemjen qendrore me pompë termike. Lokacioni i kësaj ville është fare pranë Hotel Brezovicës. Është me fletë poseduese dhe çmimi për këtë villë është 289.000 euro.